Sporti kosovar vazhdon rrugtimin e tij në prezantime të niveleve të larta në arenën ndërkombëtare. Ditëve të fundit Federata Mundjes Kosovës ka marrë lajmin më të mirë nga Federata Botërore, e cila bërit e ditur se mund si yn e gëzon shala në kampionatin botëror në Astana të Kazakistanit ka fituar normën olimpike. Kjo u arrit pasi që shala zuri vendin e 7, ndërsa 6 e parët kualifikohen për olimpiad. Njeri për tyre ka shkelur regullat e dopingut për t'ju hapur rrugë mundësit tanë e gëzon shales. Për këtë arritur të madhe gazetarve ju drejtua kryetari Federatës e Mundjes Kosovës në Imuja. Sot është një lajmë i mirë jo vetëm për neve si Federatë Mundjes Kosovës, po besoj që do tjetë edhe për këtë Kosovën si shtetë. Është 2020 me sukses ka fillu, është fitu një normë olimpike nga mundës jonë e gëzon shala, është një merit shumë e madhe jo vetëm si federatë, po edhe si shtetë. Puna dhe përkushtimi dhe në rezultatet e kualifikimit në olimpiad, e gëzon shala ju gëzua suksesit të cilin e kishte pritur. Unë e kam pritur dhe më thonë që të marrë pjesë në lojë olimpike me normë, shpesoj që nga që të kësej me medalje, por duke ditë që unë marrë pjesë në kategorinë më të forë që egziston në botë, dhe më thonë mundi, është kategoria më e rënda, më e forta, kategoria 125 kg, kjo besoj që është mirë, jo vetëm për mu personalisht, po e shtetin e Kosovës, duke ditë që në këtë kategori shumë shtetet e forta besin pa pjesë marrë. Për kualifikimin në lojëra olimpike, fori dhe për zhjësi për fasu së sonë, Sulejman Shala. Kjo është një, si me thonë, një dhurat pak e vonuar, sepse si shdijet në kampionatin botëror e që është majtë në Kazakstan, në këzoni është plasu i shtati, mirë po ndodhin zonat, si që ndodhin dhe në sportit tjera, ndodhin dhe në sportit në mundjes, ku disa garus nuk i respektojnë normat e dopingu dhe antidopingu dhe mundohen që në mënyrë të pa dignitetshme dhe në mënyrë jo reale të fitojnë medialin, ku neve pikrisht ne jemi dëmtuar sepse po të shkon të ashtu si shduhet, të gjithasht temi nga kampionati botëror me një medale. Mbështetje të më të tjeshme për mundjen premtuan edhe krerët e Departamentit të Sportit Kosovës, drejtori Ibër Aljaj dhe zëvendës Jafërdita Fazliu. Egzon Shale është garusi i pari Kosovës i cili deri tani ka siguruar normën olimpike për Tokyo 2020 që organizohet prej datës 24 korrik deri më 9 gusht.